great dishonesty of the press, and I think that's why it's lost its credibility. Mendoj se këto janë arsyet pse shtypi në Shtetet e Bashkuara ka humbur besueshmërinë e tij. We went from the most unsafe place anywhere to a place that now friends are calling me up, Democrats are calling me up, and they're saying, "Sir, I want to thank you. My wife and I went out to dinner last night for the first time in 4 years, and Washington D.C. is safe, and you did that in 4 days." Tani, pas takimit të ndodhur, njerëzit më thonë se siguria është rikthyer, se kanë sërish besim tek siguria. And he came in fourth yesterday in the big tournament where Scotty Scheffler made the great shot, and he said his son is going to dinner in Washington D.C. tonight. I said, "Would you have allowed that to happen a year ago?" He said, "No way. No way." He said, "What you've done is incredible." Flitet edhe për dërgimin e gardës kombëtare amerikane në Washington me Trumpin që thotë se qytetarët tani ndjehen më të sigurt. Gjë që ishte e pamendueshme 2 vjet më parë. In a long time. Thank you. I walked around yesterday with MTG. If you can walk around with DC with MTG and not be attacked, the city is safe. Yes. Thank you, Mr. President. Last week you warned of what you called severe consequences if a 30-day ceasefire were not agreed to. Ju thatë që Rusia do të përballej me pasoja të ashpra nëse nuk pranonte armëpushimin. Dhe Trump që përgjigjet, unë nuk pranoj armëpushime, unë dua një paqe afatgjatë. You have a ceasefire and they rebuild and rebuild and rebuild, and maybe they don't want that. But if you look at the 60 years and long-term, long-running wars, përpjekjet për paqe afatgjatë në konflikte nuk bëhet fjalë për armëpushime, po kërkohet paqe afatgjatë. Gjithashtu këto nuk mund të arrihen me një herë. Ne mund të arrijmë një marrëveshje paqeje dhe unë do doja shumë që luftimet të ndaleshin, por manovrat e momentit mund të rezultojnë negative për njërën palë apo tjetrën. Decision to offer Ukraine Article 5-like security guarantees, but stop short of pushing for their full membership. Yeah, well, we haven't done anything on that yet. If you look back and you go back long before President Putin, it was always a statement that they would never allow Ukraine in today. So that was a statement that was made, but we haven't discussed any of that yet. We're going to be discussing it today. But we will give them very good protection, very good security. That's part of it. And the people that are waiting for us, they are, I think they're very like-minded. They want to help out all. Putin shpreh pozitiv sa I takon garantive për sigurinë. Thank you, President Trump. The United States has already given hundreds of billions of dollars to this war effort in Ukraine. I kanë dhënë Ukrainës $100 miliardë. Dhe sërish ka një ngërç dhe vrasjet vazhdojnë. Dhe President Trump, sa jeni I gatshëm të vazhdoni t'i jepni të ardhura Zelenskit, dhe Trump që përgjigjet, shifra që kemi dhënë ka qenë mbi $300 miliardë. Biden që I duroi nuk ishte një zyrtar I aftë, nuk ka qenë as 40 vjet më parë. Por, po të kisha qenë unë president, nëse zgjedhjet nuk do t'ishin vjedhur, ky konflikt nuk do të ndodhte dhe presidenti Zelenski do të ishte një njeri I lumtur. Kemi miliona njerëz të vrarë dhe të zhvendosur, gjë që nuk do të kishte ndodhur kur po të kisha qenë unë president. Biden ishte një president I tmerrshëm, si sa I takon sigurisë kufitare, ashtu edhe çështjeve të tjera. Ai ishte një president I korruptuar.
from the United States. We are thankful for this program, this opportunity. We are thankful for Së pari, ne jemi mirënjohës Shteteve të Bashkuara që na kanë ardhur në ndihmë. where we can have some money to finance this, and this is a part, I think, it's not a part for the war and to defend us, it also will be a part for security. Ne kemi një program tani që synojmë ta avancojmë sa i takon garantimit sigurisë së Ukrainës, që është For example, the question of air defense, we spoke about it with President Trump. Për të cilin kam folur me presidentin Trump dhe jam I kënaqur që kemi rënë dakord. Në bazë të këtij programi do të mund të përcaktojmë edhe të ardhurat që na duhen. Por gjithçka ka të bëjë me rëndësinë e mbrojtjes. Ne prodhojmë pajisjet më të mira ushtarake në botë. Kemi sisteme And it's really like shooting two bullets hitting each other in the air in a space like this. The chance is 100%. It's 99 to 100%. Me garanci deri në 99%. Dhe ne I ashesim këto pajisje ushtarake NATO-s dhe vendet të cilës dëshirojnë që Ukraina t'i ketë, t'i zotrojë këto armatime. Unë besoj se bashkë me pajisjet, me armatimet, shifra që ka shkuar në ndihmë të Ukrainës mund të arrijë në $350 miliardë. Gjithsesi përsëris se kjo luftë nuk duhet kishte ndodhur kur. You pushed out on social media about doing away with mail-in ballots and potentially electronic voting machines. Can you expand on that and how important that is? Well, that's a very off-topic, just really quickly. Mail-in ballots are corrupt. Mail-in ballots, you can never have a real democracy